Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, salatu wassalamu ala Rasulina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa men tabi'ahum bi ihsanin e yawmiddin. Allahun Jalla Jalalu e falenderojmë, vetëm prej tij ndihmë dhe falje kërkojmë, lavdata dhe bekimet e Allahut qofshin mbi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij, mbi shokët dhe gjithë ata që ndjekin rrugën e tyre deri ditën e fundit të kësaj bote. Të ndërrohet vëllezër besimtar, edhe sot në këtë ditë të bekuar, ditë gjumaje, në këtë pjesë para ezanit do të marrim një thënie të mençur. Do të frymëzohemi nga një përvojë interesante dhe këshill që Omeri radiallahu ta'ala anhu i dha djalit të tij. Do të thotë jemi edhe sot së bashku me Omerin radiallahu ta'ala anhu, sikur që kemi qenë disa gjuma me radhë. Dhe ky njeri i madh meriton që të shoqërohemi me të, për shkak këtë thellësisë së dijes që ka pas, e për shkak këtë devotshmërisë e kontributit të madh që ka dhënë, meriton që fjalët e tij me vërtet të jenë pjesë e bisedeve tona, pjesë e nejeve tona, e kështu me radhë. Kemi përmendur se njerëzit përfitojnë nga njëri tjetri. Njerëzit janë të tillë nga ndëshmëria e tyre që marrin për njëri tjetrit. Do të na marrin për njëri tjetrit. Edhe disponimi jonë ndikohet nga njëri tjetri. Ka njëri që të mërzit, dëshpran, ka njëri që disponan e të gëzan, ka njëri cili të mësan, ka njëri që të qartan, ka njëri formë ndryshme, në ndikohemi nga njëri tjetëri. Andaj, njëri u duhet shikuar se në aspekt një dijes, në aspekt një mësimeve, edukatës, prej të kujt për ndikohet, kush për ndikon ty, kush për len gjurëm të te në aspekt një diturisë. Kush po lën gjurmë të ti në aspekt në edukatës, sjelljes, moralit e tjera. E Omeri radiallahu ta'ala anhu ka dhënë këshillat shumë ta. Aja që të të marim sot, si kështë e përmenda, është një këshill që Omeri edhe djallit vetë. Edhe kjo ka qenë e zakonshme normalet të ndërozën të kaluarën, po edhe sot ndodhë për shumë më rrasën të kaluarën, kur njerëzit më djetër, baba, apo gjyshe, e ka ullë djallin e ti, apo nipin e ti, edhe e ka mësu. Ndështë nuk ka pas mundësi me mësu atë që ka e merë në shkollë, në një shkencë, se nështë s'ka pas asë vetë shkollë. Por e që ka e ka dhonë është përvoja jetës, mësimet e edukatës, moralit, për ndaj gjimë nga vjetëri tanë, fjallë aqë të urta, aqë kuptim plote, sa që ndoshta gjatë tërë shkollime që kemi kalu si kemi gjitha të fjallë. Pse? Nuk janë të gjitha fjallet e shkruar në librat në rëzër. Nuk është krejt në libra e shkruume. Ka zëra që janë të transmituara, gojë mas goje. Njerëzit ja kanë thonë, mirë jem, mojnë menë të që po thëmë. Edhe një me të një mas, në është disa porosie, do këshilla si këna marë për i me, i këna marë për hajgara, aje se që ka dynë këj plak, po pastaj diku në ka dalë për i me, që është një, si kurse e ka thonë, e ku e ditë jaj, s'ka që ka me ditë, e ka prahua i vetë, ka kalune për te. Pandaj porosit dhe këshillat e njerëzve të maj, janë më rëndësi, po është më rëndësi që dhe ne të nërëve vëzër, ti kushtu me mendje edukatës e porosive që u ajapim gjeneratave që vinë mas neve, të rinjve, fëmijëve tanë e kështu me radhë. Me di qëfar u dhe me njëkë, me di qëka do të mëngu, me di qëka me bo. Prandaj, Jakubi a.s. pejgamberi madhë, para se me vdekë, në shtratën e vdekjes, i kam lidhë djemë të ti. I kam lidhë djemë të ti, i ka thonë, ma ta abudu në min ba'di, kë keni me adhuru pas meje, kush këmë e konë zotë juvë, u dhe në kujtë kini me njekë mas meje, sa im konë gjallë jo këmë ka zotë, për nëse shka ju në, qka bani jo? Ata e në përgjishme një fjallë,
na'budu ilaheke wa ilahe abaike. Na këna me adhuru qatë zëtë që e ke adhuru ti, Allahum, edhe zotin e gjyshërëve tanë, na këna mesë në rrugën e të parve, s'lkunim, as djath, as majtë. O qëtësu zemra e Jakubit a.s. se mori një konfirmim përfundimtar se misioni ti edukativ tashmë veç po i japë frytet e veta, po i japë rezultatet. Dhe o dha këshilin e famshme, edhe Ibrahimi a.s. bivet vetë, edhe Jakubi a.s. ku ju tha, mos adhuroni një askën pos Allahut, edhe mos lejoni që t'ju zë vdekja ndryshe përveç se musliman. Nëshruar Allahut te bareku teala. Të ndërozër, jeta i ka kthesat e shumta, jeta ka shumë kthesa. Ka mos njeriu në mëngjes zgjohet i shëndosh, po akshami e nxën i smut. Ka mos njeriu në mëngjes zgjohet i varfër, po akshami e zë i pasur. Ose e kundërta. Edhe ka mundësi njeriu në mëngjes gjuhet besimtar, si më smiri, po kur del dikun me në shoqëni, dikun i kapet e dilem, edhe e lën besimin e tij Zot në ruajt. Prandaj duhet të pas kujdes si po na vjen funi. Allahu xhalla wala tha: "Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqati wala tamutunna illa wa antum muslimun." O ju që keni besuar, çka o ju që keni besuar? Allahu me këtë këshillë për i drejtojt kujt, besimtarve, o ju që keni besuar, keni frikë Allahun, ruajuni nga dënimi Allahut, dhe mos ju zëvdekja ndryshe përvecë, besimtar, musliman. Që ka fillimin e ka, o ju që keni besuar, e funin, mos ju zëvdekja pas i besimtar, pëse e Zota ka mundësi këta që janë besimtar, mos minzu vdekja besimtar, ka mundësi. Allahu në rujtë, për një edhën me pas kujdesë, me rujt imanën e ti, me rujt fejnë e ti. Ne edhim nga edhe historia, edhe të musliman me hershëm, po edhe të parëve tanë, këtu, veçanërisht në kohrat e sistemeve komuniste, sistemit të egrë, antinjerëzor, sa e kanë pagu njerës qmimin e fesë, me agjëru Ramazanin, e me falë namazin, por e kanë paguar çmim, e kanë majt. Edhe ka dashur Allahu çatajën kon sebepi që na jena lidh tut japën. Prandaj Zoti shpërbleft këta ata që kanë sakrifikuar, kanë kontribuar xhallarë, xhamate, kurdo qofshin. Por me vazhdu drita e fes me ndriçuar dhe matutjen zemrat tona. Prandaj duhet me përcjell, duhet me përcjell emanetin, duhet me përcjell porosin. E këtë porosi e përcjell edhe Omeri radiallahu ta'ala anhum, i cili gjallit vet i tha kështu: o biri jem, usike bi takvë Allah, biri jem, unë ty pët porosis, pët shilaj që t'ja kesh frikën Zotit, t'i ruhesh dënimit Allahut, ku dhe që t'jesh, ruju, ruju. Letjet gjithmon mesteje edhe dënimit Allahut gjithë një pengesë. Atë pengesë kur mos e prish, mos e rëna, atë vi kur mos e shkel. Duhet një tona me pas vijat në rëzër. Gjithë kun ka vija, gjithë kush i ka do vija. Jaja përca këtëna i vetës vetë, jaja përca këtën familja vetë, ja shteti me ligjë, s'ka qara pa vija. Andaj njëtë me pas vija njëtë në ti, që si kalen kur. Edhe në kuadrë të besimit tonë Allah, një kena vija tona, si shkelim të vija. Nuk i shkelim. Ande Omeri për i thëtë, djallit vetë, biri jem, kujdesu për vijat, e mos i shkel, e mos i kala. Do të me njohë vijat, me njohë kufit. Nëse përshamë më ndrozër, njëri nuk i din kufit të venit vetë. Edhe të kalan kufirin, qashtu si me kalu pe në qytet, në qytet, qka bëhot? Me kapin, e lidhin, dyshuin ta, që është tje kalin kufinin pa pasaporte, pa leje, pa... Kë shkel vijen? Pa si bo në në kutë kujtë kërgjë, balë vejtë si ke kalu vijen ki bo. Do në dhëtë me vijet mi kuptu, ka vija. Ose për shambull, shpija e dikujt, pragu i shpijis është vija. Për me kalu atë vijet, dhëtë me marë leje. Me cingrat në derë, me thirë telefon, me marë leje.
Së në të shpitu që ashtu të veç pa ta qef me jëne. Jo, ka daljaran se ka vijat këtu, apo? Andaj gjithë mund të mi kuptu vijat. Edhe për këtë arsio, Omeri i tha djali dhe të birë jam, këshyri vijat mirë. Këshyri vijat mirë, se si ti kalen vijen për plasër dikun. Dikun ki më rokë, se vijat ju në vendosë për me e lehcu qërkullimin e njerëzve. Nëse e kalen vijen, e prish, rrezikon vetën, rrezikon tjerët, por si e madhe. Pasta i tha, fa innehu men i tëkahu, kefahu e vëkahu. Nga se ajë cili ka devëshmëri, ajë cili pashprej në kështot me këtë shemblën që përmana, ajë cili i ruan vijat, Allahu Gjelle Gjelaluhu e ruan atë. Nën ti mundu më urujtë, po nga njëherë mund me kun pak marë sirë, zdukën vijat mirë. Nga njëherë tërheqja me dalë ka vijat në kun e fuqishme, joshja, interesi, knetësia. A më nëse e ke pas dertë me kun bërë në vijeve, trunë Allah dhe bare këtarë. Edhe ata që do të me të mashtru ka herë, me t'i budu vija falcë, trunë Allah dhe mësën. Nga se ajë që i druhet Allahut, dhe ajë që lidhet me Allahun, Allah e mbronë, Allah e runë, edhe Allah e mjaftanë, kundër çdo rreziku, kundër çdo problemi që mund të shfaqet në jetën e tij. Andaj shikoj Omerin radhiyallahu ta'ala anhu, djalin e tij porosit me çka? Me pas kujdes për vija e para dhe e dyta. Jep kurajo, jep guxim, ec pa u tremb, ec guxim shumë në rrugën e Zotit, nga se nëse ti e ruan Zotin, Allahu ka më të rujtë. Nëse ti i ruan vijat e Zotit, ta ruan Allahu jetën, ta ruan Allahu pasurinë, ta ruan Allahu familjen e kështu me radhë. Ma ti ruaj vijat. Ti mos e shkel vijat. Çfarë i tha pejgamberi sa më Ibn Abbasit, kjo këshillu punën e njëjor. Pejgamberi sa më Ibn Abbasit u koni vogël, një sikur se Omeri djalit vet. Këta e kanë marrë këto pejgamberit alayhis salam. E çka i ka thonë pejgamberi Ibn Abbasit, ka thonë ihfazillaha yahfazuka. Ruaj Allahun të runë Allahu ty. Qysh me rujtë Allahun? Allahun s'ken edhe me rujtë. Po rujtë e fene zëtë, rujtë kufit Allahut, rujtë vijat, mos i shkel, Allahu të runë ty. Në gjitha aspekt, në pasuri, në fitim të pasuris, rujtë vijat, mos i kalë vijat, ta runë Allahu pasurin. Epo? Në gjitha sen tjetër, rujtë vijat, që aty ku të kathë Allahu dhelle u ala me ecë, që aty ecë, Allahu xhallahu ta ruan pastaj se kurrash, edhe jetën, edhe shëndetin, edhe familjen, edhe pasurinë, edhe çdo gjë tjetër. Të mbron Allahu te barekuta. Pastaj ka Omeri djalin e vet, "Wa man aqradahu jaza." Edhe kush i jap Allahut borx, Allahu shumë fshija kthen. Çysh mundun na me dhun Allahut borx? Allahu nuk varfnohet. E asë nuk bjenë në situatë kur që ka nevoj për neve. Nga se Allahu Gjallaj Gjallu nuk ka nevoj fare për neve. Aja është që të gjithë kanë nevoj për te, e aja nuk ka nevoj për asken. Kjo është Allahu Gjallaj Gjallu. E qëka i bjenë midhën Allahu të bërqë? Që ka të ndërrua, Lazar, sa bukur Allahu Gjallaj Gjallu në ka inkurajuar, në ka motivuar që timi bujarë, timi dërdhënës. Gjdo kontributë, gjdo bëmirësi që ti e jep e bën, Allahu nuk po e trajton vetë si vej për të mirë, se va për ki, jo, po e trajton si barq i ti ndajteje që ta këthen shumë fesh. Dhe më thonë, Allahu thotë në Kur'an, men dhe në ledhi ju kërridu Allahe kërdën hasenën, fe ju dha'ifahu lehu adha'afen këthira. Kush është ai që jep Allahu të barq, e Allahu t'ja këthen burqin shumë fesh. Shumë fesh. Nëse ti një mën një dvarëfëri, Allahu e konsideran këtë vej për të mirë, ndaj këti dvarëfë që ke bo. Indihman familjarëve tu, indihman dhe një jetimi, indihman dhe një projektit mirë, dhe një gjamije, indihman dhe një punët harit, dhe një shkollimi dinzanës i një mën. Këtë ndihmë që ti po e banë këtë formë, Allahu nuk po e trajton vetë si punë e mirë. Apo, kjo është punë e mirë, po. Po Allahu nuk po e trajton si punë e mirë. Po e trajton si çka? Barç ta komë ta kthi. Allahu s'ta ka barç. Po na inkurajon neve. Andaj
Një ditë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ishte në najmë me shokët e tij. Edhe po zbret që ky ajet, që e ceka, kush pia pa Allahut borç, Allahut ja kthen shumë fish. E një shok i pejgamberi sallallahu alajhi wasallam tha, "E ju qriduna rabbuna?" O i dërguar i Allahut, qysh Zoti jon? Zoti jon po li borç pi neva? Në që ka që e bukur që e ka kjo puna, ka unë, a, një kopsht e ka pasë, e ka pasë në pozitë shumë favorshme, ka jepë shumë hurme në atë kohë, kohë shumë e qëmorë. Ka thonë njërë, Rasulullah, krejt kofë në rrugë të zotëm, që ka pja kujnë atë dushë, doja fukarave, jetimave, e kështë më radhë, unë e pja dhu Allahot bërqëm, me një ajetëm. Pse? Kush është ai që ka hupë në trektime e zotëm? Kush është ai që nuk ja ka përmbush Allahu premtimin? Ska asë njëri. Asë në dunja, e lene më në ahiret ku është veni shpërblimit e i kompenzimit e kështë më lartë. Andaj Omeri për emësën, që e ka që fakshile, për emësën me pas dhija njëtë e para, për emësën me ku një gudzim shumë, edhe në Allah një mbështetër, për emësën me ku në bujarë. Dhe pas e që ka po i thëtë, u e më në shëkjara zade. Po i thëtë, e aji cili falenderan, Allahu jashtan. Bëhu falëndëruës, mos uan ka, mos vajta, por falëndëre Allahun për atë që këja kjefë. Alhamdulillah, alhamdulillah. Të ndëzër, me këtë përdu me përmbyllë këtë këshilë sëtë, se ka ku e zanit, vëqë përdu me thonë një hadith për me përmbyllë në fundam. Sot njerëzit, alhamdulillah, ka shumë begati, ka shumë mirësi, alhamdulillah që janë, Zoti i shtoft, e në është bereqet në to, pse jo? Alhamdulillah që tash i kena punë më mirë se për para, alhamdulillah. Ata që kanë vështërsi, kanë përmblebe, Zotë që u përmirësuf gjendjen, ne ishtuof të Allah mirësit e begatit, kjo është e kërkuar. Mirë po, në bas të kësaj, tash, po ndodhë jo rëllëherë që po e gjejmë vetën se begatit e shumë ta në kanë lasdru ka pak, në kanë lastu ka pak. Edhe kena bo një farë dhe i varësie nga këtë begati, sënë për paramendojmë jetin për ato. Jeta banë për ato. Po shku që që janë, e më bu më smekonë dhe begati, që ka me bo? Hecëm tu, të jernojmë. Ama i në lidhë me të shumë ofë. Edhe po e konsiderojmë vetën si në sprove, në fatkecije, Allahu hajre bofte, pse? Po mungojnë do lukë se ka një herëve. Merë në këtë hadith bazë njetë. Këtë hadith që përdo më jo thonë, bazë njetë. Gjdo dit që të hadith me nëje. Gjdo dit me këtë hadith jeta. Ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi sallam. Men asbaha aminen fi sirbi. Muafen fi gjesedihi. Walahu kutu jaumihi. Fe ke enne ma hizet lehu dunja bi hadafiriha. Pejgamberi sëmë ka thonë. Ajë që kur zgjohet në sabah. Është i sigurt në shpinën e tij. I sigurt. S'ka armik që e kërcënon. S'ka hasmi medikan dëlirshëm, i sigurt shpirt vet. I shëndosh në trupin e vet. Edhe e ka ushqimin e asaj dite me hunger, thotë që ky njeri ka punë si më jap këtë dunjon atë. Çikash. Ama kur shoh sabah, jo për sot. Pasot e tre mujë ki me hongër, e pasaj thush, e mas tre mujë që ka bojmë. Masi që me ta tjeni herapëm. Se Allahu e din që shishton punë të i bëm punë. Na du me punu, mi pas punë, vazhdimisht mirë. Pse ju, për të ardhmen, por ju me kun pengi të ardhmes, bëse që, po e kuptim dëllimin, apo? Duhet me punu për të ardhmen, për thmijt, për nipat, për qëka të munëm, pse ju? Por ju me kun pengi të ardhmes, e duke qenë pengi të ardhmes, mos me shiu të tashmën, mos me shiu bukurit e begative, po, mirë i kemë sot, po ta në që bëjmë, knaqë u sot, e nëmë bërëna, për puna për të ardhën, pas ta i knaqë me atë që ka që Zotit e Barek Otale. Ondaj, ushqimi, shëndeti, siguria, jënë begatit më të mëlloja, ku shiko, i lumjaj, alhamdulillah, tjenet pas taj, që në Allah të Barek Otale, dikujt i qëtë më shumë, e dikujt më pak, dikujt i jep diqka, e dikujt i merë diqka, kur kush këtë dunion se ka pas kur. Kërkur, sa dhe që i ka qeni pasër, i ka mungu diqka. Po me rëndësime së më në mungu besimin Zotin, e dhe vëshmëria në Allah në të Barek Otala,
e atë që fitojmë të kemë halal, e të jemi faqebarë, e të jemi të sjellshëm, e të kujdesshëm, e bashkëpunëtor me njëri tjetrin, e dorëdhënës e bujarë, kjo është jeta e mirë njëriu. Tjerët pastaj, çka të mrim, elhamdullah, çka smrim, ne i kompenzon Allahu në përjetësinë e xhenetit, Allahu na dhashtë na mundsoft. Kjo është porosia Omerit radhiyallahu ta'ala anhu, që ja dha djalit vet, ka një pjesë shtuar të kësaj porosie, po besoj që për sot mjaftojmë me kaq. Allahu na uzot në rrugën e drejtë, na lut Allahu fëmijët tan, rinin tan, na mbrojt Allahu nga çdo ligësie, nga çdo e keqje, na boft Allahu shëmbull të mirë edhe udhërfyes në rrugën e drejtë. Sallallahu ala Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima katira.